Blerit, na prej fillimit e përmendëm që e ajntja nuk përfundëm, pa e pas edhe rubrikën doke, e sot e kemi zhjet një tem goxha aktuale, kur po edhim edhe pranin e amrës që e patëm ma heret në diaspor, e ta shedim që ndoshta kemi shumë groshtat zona, e në të njëjtën tënku po shkojmë kastina e verës edhe temperaturat e larta. Në studio bashkë me neve për me diskutu rreth kujdesit, ndoshta se qysh grot shtat zona me e kalu këtë stinën e verës, e kemi gjinekologën Zekije Shala. Na veç se tregum që kjo është tema aktuale që kemi me diskutu, mirë po si fillim te ushtroni përvoj ko gjatë në këtë profesion. Qysh ka shku ndoshta kjo periuda prej fillimit, kur veç se e ke nisë e deri tash gjithë këto vite? Unë kam një periudë, më thonë 33 vjeqare, si mjeke, e si që në kologe jam dikon gati 20 vjetë. Periuda ka shku shumë shpejt, gjithmonë në shërbim të shëndetit të pacienteve, edhe këto vitet e fundit në shërbim të shëndetit të grave, grave shtatzona, bebeve të palindura, gjithmonë jemi në shërbim të tyne. A për 2 dekada për gjeneratat e reja që na vetë se... Po, me knaqësi. Zënja, zëkje me u këthy pak të kjo tema aktuale, edhe të grave shtatzona me tregu pak e shumë se so ka ndikim se cila stin, jo veç stina e verës, tek nënat të cilat janë shtatë zonë? Duke marë parasysh se gratë shtatë zonë ndryshon pak fiziologia dhe hormonet në shtatë zani e bojnë të vetën. Sidomos në trimestrin e parë është hormoni progesteron, i cili rritë temperaturat, pra ndaj shtatë zonat krasim me antarë tjerë të familjes se kanë manzit. E stina verës këtë e bën alo ma të dukshme. Në cilat aspekte grot shtatë zona duhen me pas ma shumë kujdes gjatë kësaj sezone? Sezona e verës është sezone cila duhet me pas kujdes të gjithë e shtatë zonat po saqërisht përshkak se shëndeti shtatë zonës është më rëndësia dhe për shëndetin e bebes që ajo e rritë. Përshka këtë temperaturave të nalta edhe mundësisë dhe hidrimit, konsumimi i ujit edhe langëve tjera edhe ushqimeve me vitamina është shumë i rëndësishëm. Gjatë kësaj stinë së verës ku edhe temperaturat janë kogja të larta, qka preferohet përveç këtyre që ndoshta dhe i ciga? Preferohet që ndoshta grua shtatë zona me ndajt ma shumë shpe dhe me i ik ekspozimit ndaj dilit, apo është i nevojshëm në disa aspekte? Jo, grua shtatë zona munden lirisht nëse mjeku nuk ka ndoni shqetsim edhe mjeku i thot se je në regull, atërë munden lirisht me shku në deti. Mirë po duhet me pas shumë kujdes kohën kur kanë me dalë në reze. Gjithmonë, dhe më thonë, tjetë ajo ora 11, dhe i 11 edhe të tjetë ora 5 ose 6 në bazë dite. Të marim me veti kremat mbrojtëse, veshmatje është shumë e rëndësishme, duhet me qenë veshmatje e shlirë, e pa muktë. Kështu që ato të njenë ma komodë. Sa ma komodë me undi, po. Rezatime direkt të djelit ose rezeve të djelit, a du të me pas kujdes edhe gjatë këtyre orëve që i kanë të lejume në ekspozim ose me qenë pjesë e plajit, apo ndoshta është e lejume edhe për to? Nëse pjesa tjetër e shëndetit ose konsultat me mjekun, kanë qenë në regull? Varsisht për temperaturave, thash ora 10-11 nuk është problem. Nuk janë rritë, nuk është shumë forta. Mas urës 5-6 në bazite, varsisht nga temperaturat. Mirë është të bajnë kapele, syza, krema mbrojtëse, edhe është diçka se në shtatë zani pigmenti, disa pjesëve trupit është ma i theksum. E rrezet e dillit duhet me ditë se e theksojnë hala ma shumë qatë pigment që është prezent në shtatë zani. Me ndoj pak tek ushimi dhe edhim që ndështë akto temperaturat e larta edhe për neve ndoshta që nuk jemi në periud të shtatë zanis, është pak problematike kjo pjesa e ushqimit. Cilat janë ato ushqime që grua shtatë zona dohet me i konsumua dhe janë të nevojshme për trupin e gruave e gjithashtu edhe për foshnjën? Duhet me pas kujdes shumë në ushqime në gjatë verës, sepse përshkak temperaturave të nalta, ushqimi mund të jeti kontaminuar dhe mund të shkaktoj problemet ndryshme.
që është mirë të hatë ushqimi freskët, ushqim që zihet, pemë, perime, dhe më thonë, banë edhe ushqimet e detit, po mos me të pru shumë. Nuk është mirë me konsumu ato guacat e gjalla, mos me konsumu mishin e gjallë shumë. Kështu që du të me pas kujdes ushqimit, jetë i larë mishëm, ushqim që ajo e donë, mos të përrohet edhe të ketë kujdes në kvalitetin ushqimit. Mi për ndoshta dalon edhe kjo koha kur ato e konsumojnë ushqimin, pasi që pjesa ndoshta e pauzës që tham që prej orës 11 deri në ora 5, kjo pjesa ndoshta me qenë edhe pauzë e ushqimeve pak më të rënda tek ato. Të tjerë ushqime, do të thonë mishnat ndryshëm që janë në skar, po edhe ashtu, jo veç kohës së verës, po shtatë zonat këshillohen dhe është mirë me hongër shpeshe ka pak. E ndoshta ju e cakët këtë pjesën e ushqimeve, guacat e ushqimet e detit, pse ndoshta nuk janë të preferueshme për gra shtatë zona me u konsumu? A ka ndonjë efekt anësor që mundet me kriju mandej? Nëse konsumohen sasit madhe, ato kanë një sasit substancës zhiva. Kështu që nuk është mirë mi marë, është një metal i rëndë edhe nuk është mirë me konsumu shumë. Po jo, në sasit vogla, po. A jenë ndoshta dhe ato vizitat e shpeshta të për të grave shtatë zona gjatë sezonës verës, ose a i rekomandoni ju që gjatë kësaj kohë me qenë matë shpeshta, a nëse a jenë gjenë vetën mirë, nuk ka nevoj, nuk është? Jo, nuk i rekomandojnë vizitat e shpeshta, jenë vizitat rutinore në kohë të caktume të shtatë zanis, po nëse donë me bëndo një ultim, ma gjatë, atër është mirë, dhe më thonë, këshillohet në gjithdo 200 km, shtatë zona, nëse shkon me vetur të ndalen, dhe më thonë, sepse gjatë kohës verës është prezente pak edhe ajtja kanëve, durve, kështu që qëndrimi shumë i ullur nuk është i mirë. Kështu që nuk bëjmë vizita shpeshta, mi po zakonisht para gjdo udhëtimi, ato preferojnë vetë të bëjnë një konsult me mjekun e vetë dhe mi marë këshillat e nevojshme, ose a mundën me udhëtu. Tash, ndoshta, me folë pak edhe për këtë pjesën e shtatzanis në përgjithsje juveç për stinën e dimrit, shkaku që... Falë, verës, se në një bata stinën e verës, kemi ndoshta edhe gra shtatzonat të cilat janë tash më veç se në fund të shtatzanis, sa duhet me qenë të shpeshta këto konsultat në përgjithsje juveç në stinën e verës, vizitat tek ginekologu? Me vizitat në trimestrin e tretë, e sidomos diku në 38 javë dhe në 40 javë, 2 javë rreth terminit, janë vizita pak më të shpeshta, sepse na duhet me përcjell, është bebi mirë, a janë, dhe më thonë, gjithë parametrat që përcjellin bebin mirë, sepse i afrojmë lindjes edhe rreziqet janë pak më të mëdha. Për me... Për... E pas të shana i komplikim. Po, me pas të një komplikim. Bare të ashtë prej kësë që i kemi për cilë. E sa e në të rëndësishme ndoshta për një grua shtatzën me bëhë dhe aktivitete fizike? Preferohet të bëhen aktivitetet fizike, po në kohë në verës jo shumë. Përshka këtë temperaturave, e noti është një aktivitet i mishë se ardhur fizikë, sepse me natë ajo relaksohen bështi kurizor, njëjët e kanëve, durve, sepse në shtatzani kanë shqetsime pak ma shumë këtë drejtim, mirë por nuk preferuat notin në shpind, po not i letë edhe jo, gjithmonë du të me pas të mbathura që mos me rshitë parësish prej vendit ku shkonë, edhe not i letë që është shumë i rëndësishëm si aktivitet fizik, po edhe pa, edhe në kohën, dhe më thonë, edhe në stinë tjera, janë ushtrimet për shtatë zonë, ushtrimet leta. E unë diçka tjetër që po du me ndalë kur jemi të aktivitetet fizike, është edhe fitnesi. A është i lejun fitnesi për gratë shtatë zonë? Fitnesi deri në atë shkallë, thash që janë ushtrimet cilat janë për gratë shtatë zonë, për forcimin e muskujve të barkut që hynë funksion gjatë lindjes, si edhe për
jo pesha të randa, ushtrime të leta dhe është edhe mësë mështë si mësë ushtrime të frimarjes. Besoj që është ndonjë trajner aty të na pak ka, po përmes internetit mundën, dhe më thonë, mi marë ato ushtrime që janë shumë të rëndësishme, sepse ndihmojnë gruan gjatë procesit të lindjes. Tash, doktoresh, kohët e fundit e kemi pa edhe që është edhe një test i ri që po preferuan ndoshta edhe prej disa doktorëve, testi nifti nëse nuk gaboj sa, e preferuan ju si profesionistë sa mendoni që duhet më bu këtë test ose sa e rekomandoni për me ditë gjendjen tamam të fetusit ose çka përmban saktësisht këtë test? Testi nift është test prenatal para lindjes i cili na tregon rrezikun e shfaqjes të disa smundjeve gjenetike që na e kemi për obligim të ta këshillojmë pacientën. Më thonë shtatzanën me bo, sepse dojmë e marë informata nëse, edhe pse e përcjellim me ultraza, dojmë e marë informata nëse fëmiu është në regull që është më rëndësi dhe për nërën. Por disa prej pritve, dhe më thonë edhe nanat edhe babet, nuk janë të interesum se të të edhe nëse ka në një dërshim, ajo është fëmiu im edhe është krejt në regull për mu. Por për neve profesionistëve, edhe pse nuk ka ndonjë protokoll të mirë fillt, po jem në përpunimin e protokolleve, gjithmonë bëhet preferuar. Edhe pse testi NIFT këto është më i preferueshëm te shtatzani të cilat njihen si shtatzani të rrezikshme, po është i preferueshëm, kushton pak, po i ja vlen. Gjithsesi për të mirën e krejt po, për një bebet shëndosh. Për një bebet shëndosh është një metod jo invazive, me re gjaku i nanës edhe sepse me ndodhë se në gjaku në nanës gjaskos, shazanis të qërkullojnë qelizat e bebit, kështu që jënë qelizat aty edhe shifën materiali genetik. Edhe është, do më thonë, me mundësi, sepse kushtan, po na e kemi për obligim me e këshilu. Po, gjithësysh, gjithësysh. Do shtash një pasyre ma i sakti krejt asoj gjendjes të fetusit? Është diqka, po. Është diqka që na, do shtash nuk mundem heret me vrejt me ultraza. Kështu që në ajo preformohet diku një javën e 10. E kemi informata, gjithmonë ato, zdo me thonë që diagnosifikojnë, po të regojnë rizikon. Doktoreshe dhe për fund, nëse kështë mund një këshil për krejt ato nana shtatzana, që ose tashmë kam fillu shtatzanin, ose janë në përfundim të shtatzanis të tyre për kujdesin e tyre gjatë verës? Si që tashmë dhe ma herët, vera është temperatura kjënë të nalta, konsumimi i ujit është shumë i mirë se ardhën, për asyjë se nëse nana është dihidrume atër dhe bebi nuk merë oksigenin e duhun, veshë mbathjet, dhe më thonë, t'jenë pa mokta, t'jenë përshkak djersitjes ato t'jenë përshtachme, edhe këpuca t'jenë sandalet ma gjera, pushim, koha, kur është mas nëzetit qëndrojnë në fladë, dhe më thonë, aktivitetet fizike t'jenë ma t'leta, ushqimit t'jetë i larmishëm, edhe t'kenë kujdes në kualitetin e ushqimit. Sepse janë të njohur ato infekcionet. Të cilat mundër me mushka këtu. Doktoresh, na po të falenderojmë shumë që i dhe krej këto informacione për ne këto, edhe pse unë edhe erza ndoshta tashme për momentin nuk është që e kemi taman të nevojshme, po gjithsesi me pas informacione është shumë mirë, po për krejt ato gra shtatzana, besoj që kanë informacione shumë të sakta edhe shumë të duhura për këto momente. Faleminderit për ftesën. Shpresoj që tash është ku